Mësues dhe ish mësues të gjuhës Shqipe si dhe nxënës të shkollës fillore të muzikës në Struk përkujtuan hapjen e shkollës së parë Shqipe 137 vite më parë. 1887 është viti kur filloi rrugtimi i gjuhës Shqipe dhe besoj që mësuesit na kanë dhuruar me këtë fest një fest kombëtare e cila u përket të gjithëve. Shkolla e parë Shqipe në Struk të Maqedonisë së Veriut është hapur më 1 shtator 1941 e quajtur Kongresi i Manastirit. Dy nga nxënësit e parë të kësaj shkolle ishin Petrit Bonta dhe Kaim Myrtyçi. Në shtëpi gjithmonë kemi folur Shqip, edhe baba si fëmijë 6 vjeçar kam qenë, 6 vjeçar, më qoj në shkollë. Çantën e parë kam patur prej pëlure, si s'ka pasme. Pre pëllure, basme, aty e këma, edhe abetare që i kishin. Më ka marrë baba im për dore, e më ka shuar në shkollë. Mësusi i parë ka qënë e Elbasani, Theofan Dokja. 1 shtator 1921 dëftesa e në shkrojtur për tia. Shkolla ishte pikërisht në godinën ku sot ndodhet Komuna e Strugës. Për të mbajtur gjallë emrin e saj është vendosur një plak për kujtimore në hyrje të ndërtesës me kërkes të mësuesve veteran. Shkolla Shqipe në Struk dhe në Maqedoninë e tërsi ka kaluar në për shumë vështirësi. Ja kemi dalë me vuajtje, me vështirësi, me sakrifica, por kemi mund të mbrojmë arsimin Shqip në Struk, deri në ditët e sotme. Aktiviteti u shoqërua me interpretime të këngëve dhe poezive Shqipe nga nxënësit e shkollës fillore të muzikës në Struk.